Në peshter të Sanxhakut, ushtria sërbe po kryen një prej ushtrimeve më të mëdha me armë sulmuese. Për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, shteti sërb po i bën përpjekjet e radhës për destabilizimin e Ballkanit Perëndimor. Kjo është dhënë dëshmi që Serbia është autoriteti, instanca, faktori, aktori kryesor i përpjekjeve destabilizuese për rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe për aqet kërcënim edhe për Republikën tonë, të cilën ata nuk e njohin, por edhe për sigurinë e të gjithë qytetarëve në rajonin tonë, pa dallim anë mban këtyre kufive ekzistues. I pyetur për votimin e 21 prillit në 4 komunat në veri të vendit, Kurti tha se kryetarët aktual do të largohen vetëm përmes një procesi demokratik dhe jo nga bandat kriminale me bomba e granata. Këta kryetarë mund të dalin nga zyra, po jo me banda fashiste të cilët dhunojnë, këforin, juve gazetarët dhe policinë e Kosovës. Me zgjedhje hyhet në zyrë. Nuk hyhet në zyrë as me bomba, as me granata e as me armë të tjera me të cilët janë sulmuar personeli i sigurisë dhe gazetarët në komunat veriore. 21 prilli është shansi. Edhe unë i ftoj të gjithë qytetarët në veri, pa dallim etnie, moshe, gjinie, prej ardhje, që të dalin dhe të votojnë me 21 prill për t'jau ndërprerë këtyre 4 kryetarëve në komunat veriore mandatin ata që të cilët mendojnë se nuk kanë qeverisur mirë, apo që mendojnë se ka njerëz më të mirë që një orë më parë duhet të jenë ato zyra. Kryeministri i Kosovës deklaroi se qeveria që drejton garanton që do ta zbatojë në plotësi rezultatin e votimit të së dielës, cili do qoftë ai.